besoj që jeni krejt mirë, mirë se ardhën në kanalin tem. Unë jam Besiana Ismani për krejt ata që nuk më njohen. Sot kam vendosë me bo një video të re, ku këtu kam ju të regu produktet që i kam ble, praktikisht produktet e make-upit që i kam ble tek 1 euro. Nisim procedurës. Kjo është edhe kesja me produktet e make-upit. Synet e para që po du mja u të regu, janë këto. Kam marrë shumë produkte prej lapsave, do në krejt në gjyra, të thuj se i kam marrë të broklinit, edhe një tri kam marrë të kësaj mimo, që e në kjo të po është, edhe një e kam marrë prej, së di kështë një e kjo, një fjumë që nuk e kam përdur më herë, za kërë nështu një përdur i broklinit, edhe e bona zë në mbuni mi marrë, thuj se krejt nuancat, pagës jam me skuqën, po kesh ndilë pagës. Edhe për qëta, jam skuqë. Ok. Pjenisi me qëtë nuancë, kjo është nuancëa 0-10, është produkt nga Momino, është një gjyrë e kuqë. Provojmë i pagës këto, se që është dokat. Ja, kjo është dhe me ta nuancëa. Tjetra, është nga Brooklyn, edhe është nuancëa 214. Mese që e pëvrejnë edhe tash të ly ja, kjo është dhe thënë nuancët të manat që shtë i vrejnë edhe nuancët sa që shka që shtek ja, mesen e ka mu nuancën 211 është kjo këto edhe të hapme kjo është një udë, është shumë i mirë koka se normalë në zëtisa pëvrejnë që ti kam përdor heqë që na ti përdor bashkë sefte shumë edhe kjo nuancë e bukur kjo pak si pjekon kjo dyta kje marim tjetërën edhe kjo është nga Malena si nuk kam përdor asë njëherë e mora së më pëlqeti dy qysh që kjo nuancë edhe të ashtë të shofëmi se qysh është nalë se aromi ka dhëmë 212 nga Malena. Që kjo këka shumë e mirë. Së të shmbuz nuk e di sa këtë që shërën. A, o, që kështë njërës. Shumë më përqeta. Në më thonë, në kamon më basë kësaj këtu, në basë njyra. Kështu se kam këshirë hefësa, normal nuk gudzan me i provu. Masë në kamon prapë të broklinit. Edhe kjo është nuanca 223. Edhe kjo nuancë. Besë që botë shumë monoton edhe sa unë e o tregoj shti krejt, se i kam bi 20 loje. Që që vishpja u kalë që i e nuancat, që edhe mos me nadalë videoja shumë e gatë. Kam marë nuancën. Nga Brooklyn 204 kjo është dhe më ta nuanca ka marrë nga Brooklyn po ashtu 310 kjo e normal për poshtë syve për ture ka marrë po ashtu nuancën 314 edhe kjo për sy ka marrë nga Momino nuancën 004, edhe kjo një ndër nuancat e preferume dhe që ma sugjerun faktikisht punonësit aty, që shumë e marrën këtë, edhe mund pëlqejti edhe e mora. Mësëni është edhe nuanca 301, që është gjyrezis për sy. Ka marrë nga Brooklyn-i 208-shën. Ka marrë nga Brooklyn-i 213-ën. Po ashtu si këtë e më kej produktet të... Kësaj, normal edhe një të më minu se ka, po në kërën këtu më kojnë nga tru, ku të qëtë edhe e u të regoj, që tri ka marrë të më minus. Gjitha njështë në nëncën tjetër të më minus, kjo është 002. Edhe kjo, perfekt. 311
Ketë e mora veç për faktin se më pëlqej të diqysh për dukat. Edhe ta është nështë e përdori për si, nështë e nëjerë për buzë, ta shukme. Nëse ne ka morë në gjyre nuancën 233. Ka morë nuancën 229. Ka morë nuancën 308. Nuancën 207. Nuancën 313. Këtë e kam përdor edhe ma herët. Edhe shumë shumë e mirë, bëse që edhe ju e keni përdor. Edhe prapë edhe një në gjurë të zizë kam morë. Që ke nuancën 301. Të shëndërë me tjera produkte. E kam morë edhe një qësi që e pastron me i kapin. Për shembull nëse shkoj diko në të them. Edhe me mund qam nësë me më zani ven, ishte shumë shumë e mirë. Me qelju ki kam qelj, po për qelju bashk. Edhe të jashtë aromën. Okej. Tash aromë. Spo vrejs, pas kanë me farë aromë. Edhe për momentin nuk kam asnjë pallomë që duhet me fshi këto, po se që e fshi. Okej. Më thënë e kam marr një si buskuqe. Kjo hape. Kjo është më thënë. Ashtë më thënë lip gloss Vivid Matte 3D. Nga Ever Beauty. Edhe kjo dhe më thënë e ka morë 1 euro. Ka sa është të qëndu në shpene, këti u, se këtë qita. I ka morë edhe do pigmente, faktikisht kjo e dzit. Edhe kjo është pigment i bardh, që shumë kohë e kam lypë posën e gjenësha. Edhe tash e gjeta, tash sa banë të këbanë. Nuk e dhjë, letët me banë TikTok kur bëjmë në e video. Dhe të një ka morë një dy si korpa, mini korpa të vogla. Ka 1 euro, shumë shumë të mira njerës. Që të ndërse kështë ti nej produkt me i kapit. Shumë më kanë pëlqy, shumë, shumë, shumë edhe. Ndo shta marrë halda, në e herë, që i prapë. Në të nej ka morë qëtë highlighterin. Ama në këtë dhja banë edhe këtë duhet me testu. E shumë se sa që është tek banë. Të javë që i me ka më mirë në ancat. Në ancat shtu më do këshën shumë të mira, ama. Për mi përdora dhe për kapokin e synit, a më ta shtok me sa bojna nuk bojnë. Oke, e ka marrë edhe një kësi mbajtës për pambukat. Një e ka, e pa ta blinë në gjambo. A më kur e posh e këto, ka shumë mësë me morë. Oke, kje hape. Që dhe me thënë, edhe kapokin. Edhe ishte shumë i mirë njërës. Oke, të ndoj prapë se... Po në qëta i hetë nëjë ta. I ka marrë edhe që ta si pamuka që së në gjera për me përha pudrën. Më do të në shumë të lezeqme. Në të që që ta pi vrejnë, se dhe që shpi drikës nuk po vrejnë shumë. Ok. Edhe produktet e fundit të me kapit. I ka marrë edhe do qërpik. Për normal nuk i përdori të klientet. Nështë edhe i përdori nëse janë të mira, të shohin, a o ma shumë jo. Edhe më pëlqyn që ishin shumë voluminos, nështë anë për nëjë video në TikTok, për nëjë më grem e o të regu, e mi vendos, ishin shumë të mira. Që që tërë ishin, në dhe shpa kësia ka dhej numërin, kë ishin numëri 14. Këto qirat janë 3. Lojlojshme, tuar ma të maj vungle, drejtë ma të mëlloja. Edhe kjo është 27. Edhe kjo, të s'pëtu këtë më shmirë, 13 e koka, okej. Edhe këto janë 13, do më thonë. Këto janë pak ma natyralje, këto e ma të mira, mundu të më për mu. Ama për grime, përshemo ekstreme, këto janë përshtëqme. Ok, këto ishen produktet e make-upit që i kam marrë.
Në dhe kjo është part njëshe, e në shifë më prapë në videon tjetër me part dyshe mi e të regu produktet që e ka marrë për flok. Shifë ma tje!